që ju studionit në shkollë ishte lufta e Vietnamit. Po, lufta e Vietnamit paroi 72-shin, kështu që unë ishte kulmi i luftës dhe atëherë Shqipëria dërgoi oficera në luftën e Vietnamit për të marrë përvojën e Vietnamit. Vërtet? Po, kemi çuar 16 oficera. Oficera nga ishin? Nga ushtria jonë, i çuam në Vietnamin e Veriut për të marrë Gjatë kohës së luftës? Gjatë kohës së luftës. Morët pjesë në luftë? Jo, thjesht. Jo, e kuptoj, po ata morën pjesë në luftë? Në luftën në Vietnamin e Veriut. Në Vietnamin e Veriut. Sepse lufta bëhej midis amerikanëve dhe Vietnamit të Veriut. Dhe ne kuptohet ishim kundër amerikanëve? Po. Ne dakord ishim kundër, por ata vajtën për të mos marrë përvojën e mbrojtjes kundërore. Si të mbrojeni. Dhe gjithat përvojën e aplikuam jo vetëm në armën e kundërore, po e aplikuam në gjitha llojet e armëve dhe shërbimeve në Shqipëri. Dhe ishte një përvojë jashtëzakonshme. Tani, ju thoni që këto raketa bëjnë dhe tani përdoren. Po. Nuk besoj se po përdoren në luftën Rusi-Ukrainë. Tashti Ukraina e çarmatosën. Ukraina tash s'kishte jo me raketa kundërore, po nuk ishte as raketa kundër tanke, ato që përdoren në krau, nga ushtari. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe që për Ukrainën u çarmatos dhe pastaj tregonte karshëllëk Rusisë. Mbasi është e çarmatosur. Pasi është çarmatosur. Ja, pa shkuar edhe një herë te Ukraina, sepse dua të qëndroj edhe pak këtu. Do me thënë, dua të di këto lloj raketa për cilat ju flisni në atë kohë që ne i kishim në jep të Bashkimit Sovjetik Kina. Edhe në këtë kohë vlen? Ka Rusia të tilla tani? Po, si s'ka, në të gjithë shtetet ka. Po ne ku quam? Scrap. Se kam kuptuar asnjëherë, dhe sa mirë që jemi bashk në një bisedë që mund të vazhdojmë sa të duam për të kuptuar si scrap. Se kam kuptuar unë këtë historinë e scrapit. Në 92-shin kur erdhi në pushtet Partia Demokratike, na u kërkua që t'i provonim këto raketa. Qëllimi që me urdhë të presidentit Berisha, të bërim qitje me raketa, për të thënë që këto s'bëjnë, të heqim. Ju ku ishe në atë ka? Në atë ko mua më kishin quar në Ministrinë e Mbrojtjes specialist për raketat në komandën e mbrojtjes kundërore. Dhe ma ngarkuan mua këtë detyrë komandën e mbrojtjes kundërore, dhe organizuam qitjen me grupin e raketave që kishim në Kruj, dhe atje erdhen edhe disa oficerat diplomat oficerat të ambasadës amerikane. Dhe qitja doli me shumë sukses. Se kuptova, si doli me sukses? Ju ishit përgatitur që të mos dilte me sukses? Jo. Apo jo? Ne ishim përgatitur të dilte me sukses, për qëllimi pas kishin gjetë. Ju nuk e dini qëllimin? Po. Thjesht ju bët atë që vëllin gjithmonë? Ne i qëndruam besnik adeut. Qa bët ju? Qitja u zhvillua dhe raketa shpërtheu 3 metra larkë nga koni që u lëshua nga avioni bombarduesi jon. Dhe në atë kohë, gjysma oficerave të raketave ishin liruar nga ushtria, me motivacionin se ata nuk ishin bërë 2 vjet shkollë bashkuar, por kishin bërë 1 vit. Dhe pasi mbarojmë qitja, një nga ata oficerët amerikanë, i cili kishte qenë pilot në luftën e Vietnamit, pilot amerikan, deshi që të shifte këto kabina toksore të raketave të kollonte nga afër. Dhe e futëm brenda në kabina dhe unë e shoqëroja. Dhe kur e pa që ato ishin mbash se neve kishim një parull në ushtri, të arruajmë teknikën dhe armatimin dhe fishekun si djalin e vetëm. Kështu thuaj? Po. Jo si sy dhe balli. Si djalin e vetëm. Djalin e vetëm. Dhe ai u befasua kur ai më pyeti kur ka ardhur teknikë. I thashëm 69, ishte pamundur. Dhe unë këto raketa tha më kanë qelluar të apo jam shmangur në Vietnam. Po. U takuat. Po, dhe na mblodhi ministri Zhulali, edhe na mori mendim se ç'duhet të bërë. Dhe unë i thash, zoti ministër, më fal që u them, po këtë qitje nuk e bëri grupi raketave, po e bëri regjimenti raketave. S'po e kuptoj, tha. Pjesa dërmuese oficerave të raketave që kishin ne, kishin mbaruar shkollën ushtarake të mesme Skënderbej, por në Politektikumin të Tendori. Dhe ata kishin mbaruar gjithë për elektronikë dhe mekanikë. Pastaj kanë mbaruar një
vit për oficera dhe juve i liruat sepse nuk e kishin gjithë akademinë për oficera. Kështu që tash ne i mblodhëm oficera nga gjithë regjimenti që bëm këtë qitje. Ashtu tha të vishën gjithë dhe u kthyen të gjithë në ushtri. Pas një javë më thrasin mua dhe më thonë që pse ke gënjur qitja doli pa suksesshme. Kush e thiri? Komanda e Mbretërisë Kombëtare, komandanti. Bile kishin shok klase me mua. Po aty thoshin ashtu, i thoshte presidenti. A ishte i afërt me president? Jo, ishte komandant, me ishte komandant, po, kuptoj që. Edhe kur i argumentuam, po dikush nga brenda kishte vajtur e kishte thënë që nuk gënjeu ai oficeri. Një inxhinier joni, po kemë testë partie, kuptoj. Kujt partie? Po partisë që kishin në pushtet. Po ju e kishit partisë që kishte ikur? Ne kishim dorëzuar testrat e partisë. Kishte 91-shin u depolitizua ushtria. S'kishim oficera. Po tani, këta i donte partia të satire, i veç. Dhe pas një muaj më u lirova. Sepse gënjyet për qitjen që ishte pa suksesshme. Jo, nuk gënjeva. E duhet azisoshin ato raketa. Edhe faktikisht, nuk kam as raketa, ne s'kemi as një grygëzjarë artillerie, as toksore, as kundërore. As mitraloza 2.7 nuk kemi më. Shqipëria s'ka as një lloj arme për të mbrojtur. Shqipëria është çarmatosur komplet. Ma vjen keq e them, po ta di populli. Kjo nuk ndodhi në 97 me hapjen e depove, kjo ndodhi që në 92. Hapja e depove shkatroi gjithë armët e lehta të këmbësorisë. Kurse mbas 97-s janë shqitur tanket, janë shqitur avionat. Për çfarë viti prisni, që ta marr me radhë? Kur filloi skrapi dhe ishte thjesht etja për bërë? Deri në 97-ën armët janë shqitur. Po. Në 97-ën e mbrapa armët janë artilleria, tanket janë shqitur të gjitha, avionat janë shqitur ose janë bërë skrap. Në ndeset u bën skrap. Bile ne bëm skrap edhe vaporin Vlora dhe e quajt, kur ishte Majko kryeminist dhe e quajt më gjithë madhë shumë. Do më thënë, skrap i kam bërë të gjitha pushtetet. I ka bërë vetëm Berisha. I ka bërë Berisha, i ka bërë Nano, i ka bërë Majko. Bile Berisha i ka bërë deri në 97. Në 97 në mbrapa të gjithë armët e rënda i ka bërë Partia Socialiste. Socialiste. Të gjitha partit? Të gjitha partit i bën skrap. E kanë zhveshur në Shqipërinë. E kanë çarmatosur Shqipërinë. Po, kanë çarmatosur. Edhe jo vetëm çarmatosur, po i kanë hequr gjithë industrinë. Ja rim pak të çarmatimi sepse për industrinë kanë folur shumë shpesh këto kohë. Po jo, ne skemi një punisht e biskotash dhe marmallati. Edhe me ato që janë komunistë. Ne skemi asgjë, s'prodhojmë asgjë. Neve kemi pas bujqësinë më moderne në botë. Ta është moderne, nuk e kishim. E kishim tepër moderne bujqësinë. Me një Shqipëria që gjithë këneta. Neve filluam ta çonim ujin në rrënjën e çdo bime. Dhe i mbollëm gjithë Riviera u mboll me agrumi. Po kur erdhi kjo e quajtur demokraci, thuaj që nga fqenjët paguaj 10.000 lekë për të pritur një rrënjë portokalli. Këtë dua të di. Çarmatimi ynë është bërë sepse pushtetarët tanë, politikanët tanë ishin jo larg pamës, apo ishin thjesht të korruptuar. Donin të merrnin para të shpejta. Atë e din ata. Ju ishit prezent kur një ushtarak i lartë amerikan e pa armatimin ton, e pa që ishte armatimi i armikut, ai kishte qenë me të lloj armatimi. Jo i armikut, se ne. Do të thonë i kosë. Shiko, unë e them dhe në shkrim. Po. Shqipëria pasi doli nga Traktati i Varshavës, në 61-shin de facto dolëm, pavarësisht se denoncuam 68-ën, por dolëm që në 61-shin nga Traktati i Varshavës. Shqipëria ndoqi politikën e asianësisë. Me asnjë pakt ushtarak, qoftë ai rajonal, qoftë ai ndërkombëtar. Po ç'na duheshin raketat kur ishim asianës? Ç'na duheshin kaq shumë vend strehime kur ishim asianës? Pyetja është shumë e drejtë. Mirë, po ne ishim asianës, po fqinjët tanë nuk ishin asianës. Fqinjët tanë edhe provuan veten edhe në luftën e Kosovës që s'ishin asianës. E drejtë. Koha tregoi që. Bile Serbia pushtoi Kosovën.
Por kur u futën NATO në luftë, Greqia nuk lejoi të kalonin avionat e NATO-s në sipërfaqen në ajrin e saj për të goditur Serbinë. Dhe sot e gjithë Greqia ka pretendime territoriale ndaj Shqipërisë. Ligjin e luftës nuk e kanë hequr. As ligjin e luftës as pretendimet historike që nuk janë ngopur duke marrë nga Shqipëria, po duan ta marrin edhe këtë copës që na kanë mbetur. Qëndrojmë edhe pak tek fortifikimet tona, tek vendstrehimet tona, për të kuptuar ajo me cilën ne tallemi ose themi, edhe nuk e njohim, nuk e kemi iden, themi që si mund të mbyllej ky vend me bunker. Nga çfarë do të mbronte ai bunkeri? Kush do vinte këtu për shembull? Ku duhet të rije këtu që të mbronin? Shiko tash. Se tani kemi plera, s'kemi bunker. Të gjithë armiqtë tanë të dikurshëm kishin armatim të sofistikuar dhe aviacion, raketa dhe armë atomike. Dhe armat atomike qysh në futi viteve 90 u futën edhe në predhet e artillerisë, bomat atomike, në predhet e artillerisë. Dhe i vetmi armë që kishte Shqipëria për të mbrojtur nga arma atomike është ky bunkeri. Po kush do futen përpara këtu? Sa më fale, po nuk e kuptoj. Neve kishim strehime, të gjitha pallatet që ndërtoheshin ishin me strehim poshtë. Sot janë me për makina, me parkim. Parkim, atëherë ishin për të futur njerëzit. Gjithë industria e luftës, gjithë industria ushqimore dhe ushtarake u futën për tunele. Që të funksiononte edhe në rast lufte. Strehimi të popullsisë, strehimi i spitaleve, kishim të gjithë korpset e Shqipërisë kishin spitale në toksore të pajisura me të gjitha pajisjet, po të pa shfrytzuar. Ishin me njëherë, në qoftë se fillonte lufta, gjithë mjekët kalonin në spitale në toksore. Dhe gjithë popullsia kalonte në strehim. Por neve ishim popullshtar, ne nxirrim rreth 600.000 ushtar në rast lufte. Të gjithë këta do zinin dhe këta stërviteshin 17 ditë në vit çdo qytetar i Shqipërisë. 17 ditë në vit bënte stërvitje rezervist. Atëre, ju flisni se kjo ka qenë puna juaj, ka qenë jeta juaj, tani vite më pas. Ju duket vërtet normale ky fakt? Është tepër normale. Jo normalizon arsyetimi sepse tani po ndodh një luftë dhe kjo na bën të bëhemi dhe paranojak? Apo Po unë në shkrimin tim bëj krahasimin me vijat e fortifikimit që që ndërtuar para luftës së dytë botërore. Dhe u vërtetua që ato nuk merreshin dot. Dhe por ne kemi një fortifikim krejt ndryshe nga. Ne fortifikuam gjithë territorin e vendit. Ata fortifikuan disa drejtime të hyrjes në shtetet e tyre. Ata kush? Gjermanët, francezët, finlandezët, Izraeli më mbrapa. Kurse neve fortifikuam gjithë vendin dhe e fortifikuan në atë mënyrë që dhe nëse ata do merrin vinë pas. Sepse ju po tregonit këtu që fortifikimi nuk është një shpikje shqiptare. Domethënë nuk është se ne befas. Jo, nuk e shpikëm ne i morëm më të mirën e tyre. Dhe përshtatëm për terrenin tonë, sepse ne jemi një vend i vogël. Dhe neve nuk duhet po të na merrë një pjesë të territorit ku do vende popullsia. Kështu që neve duhem të e bëm fortifikimin që lufta të bëhej sa më e shkurtër dhe pa gjak. Dhe Sun Tzu ja thot që fitoria më e madhe është fitoria që bëhet pa gjak. Dhe neve duke fortifikuar vendin, siguruam paqen, siguruam fitore, nuk guxoj kush na sulmonte. Këtë nuk e besoj, më fal që e them. Më fal, po unë nuk mendoj që. Po normalisht, nuk mund ta besoni, po unë e them edhe në shkrim atë. Jo, do të thonë unë mendoj që ne ishim një vend paranojak, që ndërkohë bota zhvillohej, që ne kishim ngelur brenda bunkerit ton. Po bota zhvillohej dhe po zhvillohet, po ja unë bëj një pyetje juve. Si ishte mundur që ra Covidi tash? Një i tillë ka rënë në vitin 1917. Dhe e vetmja maskë që mori mjekësia atëherë ishte maskat që vëm sot. Domethënë më përpara iku industria e luftës se industria mjekësore. Pra bota zhvillohet, po zhvillohet duke zhvilluar armët e vdekjes, sepse nga ato nxorën fitime. Edhe neve nuk kishim fuqi të blinim armë. Ç'bëm? Të fortifikojmë, të sigurojmë popullin të fusim në beton, në rast lufte që mos ta vritet. Këtu që ne gjetëm rrugën më të mirë, që ke kushtueshme, po është e përjetshme. Fortifikimet nuk kanë qenë kurrë të dëmshme në gjitha epokat.
sepse investohet vetëm një herë edhe ke për gjithë jetën. Si ka mundësi që kinezët na i dhanë aq shumë para për të fortifikuar Shqipërinë, sepse ishte një kosto gjigante? Po shiko, asgjë nuk është del falas. E kemi blerë me krom. Kemi qenë shteti i dytë në botë për eksport kromi. Kromi ku merre? Bulqiz? Bulqiz. Dhe sot minerat ua kemi dhënë flas të huajve. I marrin ata shfrytëzojnë. Neve nga kromi nxirrin flori. Tash atë krom kush e merr dhe kush e nxjerr përgjigjen e floririt që ka kromi? U thash pak më parë. Pema që ka kokra goditet me gur, jo pema që s'ka kokra. Ke parë ndonjë fëmijë të godasin plepin me gur, ja.